Mirëmëngjesin. Besoj të dëgjohemi. Që të fillojmë? Okej. Takimi sotëm është në vijim të vendimit të Këshillit Ministrave të datës 24 qershor të vitit 2020 për miratimin e rekomandimeve prioritare për Prokurorin e Përgjithshëm në luftën kundër kriminalitetit. Në bazë të ligjit për organizimin dhe funksionimin e Prokurorisë, Ministri i Drejtësisë do të paraqesë sot para prokurorëve rekomandimet prioritare, të cilat janë në këtë dokument. E nderuar zonja Ministre e Drejtësisë, po ju jap fjalën për të paraqitur një përmbledhje të rekomandimeve të cilat janë në dokumentin e Këshillit Ministrave përpara prokurorëve. Pastaj në vijim, nga ana ime do të bëhen vlerësimet në lidhje me këtë raport, ashtu si dhe nga zoti Kraja dhe përfaqësuesja e Këshillit Lartë të Prokurorisë, zonja Cami. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar prokurori i Përgjithshëm zoti Çela, i nderuar drejtues i Prokurorisë posaçme zoti Kraja, e nderuar zonja Cami, anëtare e Këshillit Lartë Prokurorisë, e nderuar zonja Lakomi, drejtuese e misionit Ogdat, të nderuar drejtues të prokurorinëve. Kam nderin të marr pjesë në këtë mbledhje të rëndësishme të institucionit të prokurorisë si ministër drejtësie përpara jush për të prezantuar rekomandimet prioritare në luftën kundër kriminalitetit. Jam e ndërgjegjshme se momenti në cilën gjendemi dhe në cilën vepron prokuroria sot është një moment delikat dhe i vështirë për shkak të shtrirjes së gjerë të efekteve të zbatimit të reformës në drejtësi. Dhe vettingu është ende në proces, institucionet e drejtësisë janë ende në plotësim e sipër, dhe kjo padyshim shkakton ngarkesë të madhe pune dhe pasiguri në ushtrimin e detyrave të përditshme. Por nuk duhet harrojmë transformimin rrënjësor që ka pësuar fizionomia e institucionit prokurorisë dhe të bëjmë një bilanc real të rezultateve të arritura deri më sot. Nga viti i kaluar janë bërë një sër hapash përpara për të realizuar një sistem drejtësie funksional dhe efikas në realizimin e objektivave, vetë prania në këtë mbledhje për herë të parë e drejtuesit të ri të prokurorisë posaçme, të cilit së bashku me strukturën i uroj suksese në këtë vit të parë pune dhe sfidesh, është tregues edhe një herët dëshmi e progresit pandalshëm të reformës në drejtësi. Prokuroria posaçme është tashmë tërësisht funksionale me më shumë se 10 prokurorë, ndërkohë që së shpejti pritet emërimi i drejtuesit të Byros Kombëtare të Hetimit e mëtej plotësimi i organikës së zyrës. Në krahasim me situatën e 3 vite më parë, institucioni i prokurorisë është futur në një shtrat të ri kushtetues dhe ligjor, që garanton emërime cilësore, karrierë transparente dhe meritokratike, dhe pavarësinë e çdo prokurori në trajtimin dhe vendimarrjen e çështjes. Tashmë nderi dhe detyrimet janë tërësisht tuajat, janë tërësisht të çdo prokurori. Shumë çka varet tashmë nga angazhimi, përkushtimi dhe profesionalizmi i gjithë secilit në kryerjen e kësaj detyre, që është njëkohësisht edhe mision. Ka koha që pavarësia e secilit prokuror, thelbësore për një trajtim të pandikuar çështjeve konkrete, të shoqërohet më me shumë proaktivitet, përgjegjësi dhe llogaridhënie të prokurorëve, që është faqja tjetër të njëjtës medalje. Qeveria ka mbështetur dhe do të vazhdojë të mbështesë strukturën e prokurorisë në të gjitha përpjekjet e saj vetëformuese, me qëllim modernizimin e mjeteve të hetimit dhe sistemeve të regjistrimit të çështjeve penale, sigurimin e stafit nevojshëm administrativ, por njëkohësisht edhe rritjen e profesionalizmit të prokurorëve. Por prokuroria duhet të di të përgjigjet nevojave dhe pritshmërive të qytetarëve për drejtësi. Kur flasim për drejtësi, flasim për autoritetin dhe besueshmërinë e shtetit ndaj qytetarëve të tij, si rezultat i kujdesit që tregon ndaj të drejtave të tyre, duke kontribuar në këtë mënyrë në mbrojtjen e demokracisë. Shqiptarët sot presin përgjigje të shpejta nga prokuroria. Pas varritje dhe sorollatje, me muaj e me vite, presin që prokuroria të mos mbyll syt përpara veprave penale, apo akoma më keq të bëhet palë me kriminalin, siç mund kemi vënë re në disa raste kohë të fundit.
Presin që prokuroria të mos pushoj apo mos filloj çështje në kundërshtim të hapur me ligjin dhe provat. Presin me pak fjalë drejtësinë e re. Dhe jemi në një proces shumë të rëndësishëm gjithashtu në kuadrin e integrimit evropian ku rezultatet e zbatimit të reformës në drejtësi janë kyçe për suksesin e këtij procesi. Dhe duke mbajtur parasysh rekomandimet e adresuara nga Komisioni Evropian, si dhe nevojat dhe pritshmëritë e qytetarëve në luftën për drejtësi, qeveria I ka orientuar rekomandimet e këtij viti në 5 drejtime kryesore për luftën kundër kriminalitetit. Këto rekomandime I përcillen organit të prokurorisë në ushtrim të përgjegjësisë shtetërore të Këshillit të Ministrave dhe Ministrisë së Drejtësisë për ndjekjen dhe realizimin e politikës së përgjithshme në fushën e drejtësisë dhe në respektim të parimit themelor të kontrollit dhe ekuilibrimit reciprok të pushteteve. Përmes prokurorit përgjithshëm, këto rekomandime I drejtohen të gjitha prokurorive të të gjitha shkallëve, por padyshim tashmë e strukturuar ndryshe edhe prokurorisë posaçme, e cila ka një peshë dhe përgjegjësi të madhe në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Drejtimet kryesore në cilat në fokusohen rekomandimet prioritare që Këshilli I Ministrave adreson për të ndjekur nga institucioni prokurorisë në luftën kundër kriminalitetit për vitin 2020, ashtu siç thash janë në 5 drejtime. Drejtimi I parë është garantimi I pavarësisë dhe përgjegjshmërisë së prokurorit. Krijimi I një organi të ndjekjes penale të pavarur dhe të paanshëm është një nga parimet kryesore të një sistemi drejtësie efektiv dhe një parim thelbësor I procesit penal. Pavarësia dhe paanshmëria janë jo vetëm një kërkesë bazë për ekzistencën e procesit penal, por ka një rol të rëndësishëm për gjithë sistemin e drejtësisë penale. Pasi fillimi I hetimit dhe ndjekja në tërësi e të gjithë procesit në zbatim rigoroz të legjislacionit me profesionalizëm dhe objektivitet, ndikon në luftën kundër kriminalitetit dhe vënien përpara përgjegjësisë të autorëve të veprave penale. Ashtu siç thash, krijimi I prokurorisë posaçme përbën një gur themeli në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, veçanërisht korrupsionin e zyrtarëve të lartë, problematikë e cila gjithashtu përbën sfidën për progresin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Në këto kushte, me konstituimin dhe fillimin e funksionimit të prokurorisë posaçme, lind nevoja për konsolidimin e raportit ndërinstitucional me prokuroritë e rretheve, lidhur me identifikimin e kompetencës materiale, kalimin e kompetencës midis prokurorive, me synimin e garantimit të efektivitetit të hetimit dhe vënien përpara përgjegjësisë së autorëve të tyre. Reforma në sistemin e drejtësisë garanton pavarësinë e prokurorit gjatë ushtrimit të detyrës. Megjithatë, kjo reformë të centralizimit të sistemit të prokurorisë dhe forcimit të pavarësisë së prokurorit ka parashikuar dhe krijimin e mekanizmave të kontrollit disiplinor. Për këtë arsye, në këtë drejtim të parë, qeveria ka rekomanduar të merren masat për respektimin e standardeve etike dhe profesionale në zbatim të kuadrit ligjor për përgjegjësinë disiplinore, në funksion të forcimit të integritetit, eficiencës dhe përgjegjshmërisë krahas pavarësisë së prokurorit. Ka rekomanduar gjithashtu forcimin e rolit aktiv të prokurorit në hetimin paraprak në funksion të shtimit të rasteve të hetimit të filluara kryesisht. Rekomandon rritjen e në drejtimin e policisë gjyqësore me qëllim rritjen e efektivitetit dhe llogaridhënien e strukturave të policisë gjyqësore, marrjen e masave për garantimin e paanshmërisë dhe shmangjen e çdo lloji influence ose ndikimi ndaj prokurorit, ashtu si dhe forcimin e mekanizmave të kontrollit dhe llogaridhënies së prokurorëve. Por një rol të rëndësishëm luan padyshim edhe ngritja e kapaciteteve dhe trajnimeve për specializimin e prokurorëve, prandaj në këtë drejtim të parë është rekomanduar nga qeveria edhe ky rekomandim. Drejtimi I dytë është lufta kundër korrupsionit. Tashmë dihet që lufta kundër korrupsionit mbetet një nga sfidat kryesore edhe për vitin 2020 për garantimin e pavarësisë së institucioneve dhe organeve publike, zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin shoqëror të Shqipërisë. Finalizimi I integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian mund të arrihet vetëm duke vendosur një standard të lartë në luftën kundër korrupsionit, dhe jo vetëm si ministre e drejtësisë, por edhe në cilësinë e koordinatorit kombëtar antikorrupsion, si një përgjegjësi në nivel kombëtar për luftën kundër korrupsionit, një sër rekomandimesh drejtuar organit prokurorisë lidhen me masat që duhet merren në hetimin e veprave penale të korrupsionit.
Fillimi i funksionimit dhe efektiviteti i prokurisë posaçme përbën padyshim edhe në këtë drejtim një rol të padiskutueshëm në fushën e ndëshkimit të korrupsionit, të zyrtarëve të lartë, por dhe në gjyqësor, veçanërisht atyre që referohen nga komisionet e vettingut, sekuestrimin dhe konfiskimin e të ardhurave me origjinë kriminale, aseteve kriminale, apo çdo lloj pasurie të pajustifikuar si pasojë e korrupsionit, me qëllim rikthimin e besimit të publikut tek drejtësia. Gjithashtu, krijimi dhe funksionimi i Byrosë Kombëtare të Hetimit përbën një hallk shumë të rëndësishme në luftën kundër korrupsionit, si një njësi e posaçme dhe e specializuar për hetimin e veprave penale në këtë fushë. Dhe nisur dhe nga problematikat e vitit të kaluar ku Ministria e Drejtësisë fale dhe raportimit nga prokurori i përgjithshëm, por dhe adresimit të një sër rekomandimeve të partnerëve ndërkombëtar, të institucioneve ndërkombëtare, ka rekomanduar për vitin 2020 disa nën rekomandime për sa i përket luftës kundër korrupsionit. E para ka të bëjë me rritjen e numrit dhe cilësisë së hetimeve për veprat penale në fushën e korrupsionit sipas kompetencës lëndore. E theksoi padyshim për shkak të këtij strukturimi të ri të institucionit të prokurisë. Shtimin e numrit të hetimeve proaktive dhe numrit të rasteve të përdorimit të metodave speciale të hetimit për këto vepra penale, shtimin e numrit të hetimeve për veprat penale në fushën e korrupsionit të zyrtarëve të lartë nga prokuria e posaçme, në bashkëpunim me agjencitë e tjera ligjzbatuese, lidhur me asetet e sekuestruara dhe konfiskuara, rezulton se raporti i kërkesave për sekuestrim apo konfiskim vijon të mos jetë në nivelet e kërkuara në raport me numrin e procedimeve penale të regjistruara për veprat penale të korrupsionit, megjithatë vlen të përmendet se gjatë vitit 2019 ka patur raste të hetimit dhe dënimit të zyrtarëve të lartë, por pavarësisht saj është rekomanduar për vitin 2020 shtimi i numrit të hetimeve sistematike pasurore dhe hetimit për veprat penale që gjenerojnë produkte apo të ardhura, si dhe shtimi i aseteve të sekuestruara dhe konfiskuara. Njëkohësisht rekomandohet përmirësimi i cilësisë së mbajtjes të dhënave për veprat penale në fushën e korrupsionit, një kërkesë dhe rekomandim gjithashtu edhe i Bashkimit Evropian. Rekomandohet forcimi i bashkëpunimit në rritjen e numrit dhe cilësisë së hetimeve për rastet e referuara nga task forca ndërinstitucionale antikorrupsion, dhe gjithashtu në drejtim të luftës kundër korrupsionit rekomandohet një koordinim dhe bashkëpunim më i mirë me Prokurinë e posaçme për sa i përket hetimeve proaktive pasurore dhe financiare, veçanërisht për rastet që lidhen me vepra penale në fushën e korrupsionit në nivelet të larta të politikës apo të administratës publike. Drejtimi i tretë është lufta kundër krimit të organizuar. Tashmë dihet krimi i organizuar ka qenë një shqetësim i viteve të fundit jo vetëm për shtetin shqiptar, por dhe me gjërë. Ndaj lufta ndaj krimit të organizuar është një ndër prioritetet kyçe të qeverisë, pikë së pari si një detyrim i gjithëve ne, ndaj qytetarëve shqiptar, por edhe si një ndër rekomandimet kryesore të Bashkimit Evropian dhe të gjithë partnerëve ndërkombëtar. Krijimi i prokurisë posaçme synon të forcojë luftën kundër formave të bashkëpunimit kriminal, me qëllim vënien përpara përgjegjësisë së pjesëmarrësve në këto organizatë dhe garantimin e sigurisë dhe rendit publik. Ndaj është rekomanduar forcimi i bashkëpunimit midis institucioneve ligjzbatuese dhe rritja e mëtejshme e bashkëpunimit me organizatat rajonale dhe ndërkombëtare në drejtim të luftës kundër krimit të organizuar, pastrimit parave dhe terrorizmit për të luftuar këtë fenomen kriminal. Duke mbajtur në konsiderat disa problematika që vijnë edhe nga kontrolli i lishmërisë nga Ministria e Drejtësisë të veprimtarive të profesioneve të lira, është rekomanduar rritja e rasteve hetimore në pastrimin e parave, duke u përshëndruar edhe tek palët e treta të përfshira në aktivitet, siç janë noterë përmbarues apo dhe nga vetë subjektet raportuese. Rekomandohet gjithashtu krijimi i një sistemi statistikor të monitorimit të çështjeve të pastrimit të parave. Rekomandohet rritja e numrit dhe cilësisë së hetimeve për veprën penale të pastrimit të produkteve dhe ato të pastrimit parave, si dhe përdorimin e teknikave speciale të hetimit. Një prioritet i qeverisë shqiptare vijon të jetë edhe lufta kundër kultivimit të bimëve narkotike dhe trafikut të drogave të ndryshme, si nga drejtimet ku është fokusuar lufta kundër krimit të organizuar,
Suksesi i institucioneve dhe strukturave të ngarkuara me parandalimin dhe goditjen e fenomenit të kultivimit dhe përdorimit të kanapisit në vend matet me identifikimin, zbulimin, ndalimin dhe vënien përpara drejtësisë të financuesve dhe drejtuesve të grupeve dhe rrjeteve kriminale. Padyshim dihet që dobësimi i financave të rrjeteve kriminale të krimit organizuar dhe terrorizmit nëpërmjet sekuestrimit dhe konfiskimit të pasurive dhe të ardhurave përfituara nga aktiviteti kriminal është po ashtu një drejtim tjetër kryesor ku duhet të fokusohet lufta kundër krimit organizuar, duke zbatuar drejt kuadrin ligjor mbi sekuestrimin dhe konfiskimin e të ardhurave kriminale. Vijon të jetë prioritet forcimi i kapaciteteve në hetimin financiar si pjesë përbërëse e hetimit penal të përgjithshëm, identifikimin e sfidave dhe mënyrës së adresimit të sistemeve informale të qarkullimit parave, rekomandim i përcjell gjithashtu edhe nga Manival dhe Komisioni Evropian. Në rekomandimet e adresuara në këtë drejtim të tretë, gjithashtu është ritheksuar nevoja për bashkëpunim të prokurisë posaçme me Policinë e Shtetit dhe OFL-n për zbatimin e objektit dhe qëllimin e ligjit për masat parandaluese në kuadër të luftës kundër terrorizmit, krimit organizuar, krimeve të rënda, por njëkohësisht edhe bashkëpunimit me agjensitë ligjzbatuese rajonale dhe ndërkombëtare për veprat penale që lidhen sidomos me trafikimin e narkotikëve, pastrimit parave, financimin e terrorizmit, trafikimin e qenieve njerëzore e tjerë. Një drejtim i katërt në të cilën janë adresuar rekomandimet është respektimi i të drejtave të njerëzit. Respektimi i drejtave të njerëzit është padyshim një prioritet tjetër i rëndësishëm i qeverisë shqiptare, fokus veçantë te grupet më të dobta të shoqërisë dhe për këtë arsye janë dhënë një sër rekomandimesh lidhur me rritjen e kërkesave për dënime alternative për autor me rrezikshmëri të ulët shoqërore, për zbatimin e drejtë të kodit penal për të miturit me qëllim trajtimin e të miturit në kontakt me organet drejtësisë në zbatim të legjislacionit. Është rekomanduar ashpërsimi i masave të sigurimit dhe masave të dënimit për veprat me natyrë gjinore dhe diskriminuese, si dhe për rastet e keqtrajtimit, abuzimit, shfrytëzimit dhe trafikimit të fëmijëve. Ndërkohë, dhuna në familje ka qenë dhe është gjithashtu një nga drejtimet ku ne si qeveri kemi fokusuar punën tonë nëpërmjet programeve, iniciativave dhe strategjive për adresimin më të mirë të rasteve të dhunës në familje, por pavarësisht saj ka një sër problematikash dhe për këtë arsye një ndër rekomandimet e përsëritura drejtuar institucionit të prokurorisë ka të bëjë me ashpërsimin e masave ndaj kësaj vepre penale, duke ndërmarrë edhe nisma ligjore të cilat janë bërë së fundmi, por do duhet padyshim të kenë një zbatim më të mirë lidhur me ashpërsimin e dënimeve të përfshira në ndryshimet e fundit të kodit penal. Sërish mbetet prioritet dhe rekomandohet jo vetëm ashpërsimi, por dhe rritja e cilësisë timit dhe kujdesi që institucioni prokurorisë apo prokurorët do duhet të kenë në drejtim të mos ndryshimit të klasifikimit të veprave të tilla në vepra të tjera që përmban kodi penal. Gjithashtu rekomandohet ashpërsimi i masave të sigurimit dhe masave të dënimit për veprat me natyrë gjinore, seksuale dhe diskriminuese, duke mbajtur në konsiderat jo vetëm rastet e fundit, por njëkohësisht duke parë që ka nevojë më shumë për sa i përket edhe cilësisë së hetimit të kryer nga prokuroria. Drejtimi i fundit në cilën qeveria ka adresuar rekomandimet e saj është bashkëpunimi ndërinstitucional. Bashkëpunimi ndërinstitucional dhe ai ndërkombëtar nëpërmjet agjensive ligjzbatuese ndikon drejt për drejt në rritjen e efektivitetit të hetimeve ndaj grupeve të strukturuara kriminale dhe ju e dini mjaft mirë që është një premisë bazë për suksesin e veprimtarisë së institucionit prokurorisë lidhur me hetimin dhe goditjen e kriminalitetit. Lufta ndaj grupeve të strukturuara kriminale, organizatave kriminale apo terroriste është më e lehtë dhe premisat për të pasur sukses janë më të mëdha në rastet kur organet ligjzbatuese bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Bashkëpunimi i organeve të hetimit me ILDKP-in, KLSH-n, Drejtorinë për Parandalimin e Pastrimit,
kadastrin apo dhe subjekte private të tillë, bankat, firmat e ndërtimit, agjensitë e pasurive të paluajtshme, është një parakusht për suksesin e luftës kundër kriminalitetit, sepse padyshim janë burimet kryesore të hetimit të institucionit prokurorisë në këto vepra penale. Shumë i rëndësishëm është dhe bashkëpunimi ndërkombëtar me agjensitë analoge, sidomos për veprat penale me natyrë ndërkombëtare si terrorizmi, krimi organizuar, krimi ndërkufitar, parandalimi i krimeve kompjuterike, të përdorura për pastrimin e të ardhurave nga aktivitetet kriminale në përgjithësi, por dhe ato për financimin e terrorizmit, si dhe bashkëpunimet e posaçme për personat që i fshihen drejtësisë. Dhe gjithashtu grupet hetimore të përbashkëta është rekomanduar të rriten, duke mbajtur në konsiderat edhe rezultatet e suksesshme që kanë sjellë këto grupet përbashkëta hetimore në bashkëpunim padyshim edhe me institucione ndërkombëtare, ashtu siç është edhe ku ne së fundmi kemi aderuar për përcaktimin edhe emërimin e prokurorit shqiptar që do të përfaqësojë shtetin shqiptar në Hag. Qeveria shqiptare do të vijojë të jap gjithë mbështetjen e nevojshme si në drejtim të kuadrit ligjor dhe atij infrastrukturor, por njëkohësisht kërkon angazhimin maksimal të gjithë institucioneve ligjzbatuese në marrjen e masave për luftën kundër korrupsionit, goditjen e krimit të organizuar në të gjitha format e tij, intensifikimin e luftës kundër terrorizmit dhe krimit ndërkombëtar, gjithmonë në respekt të lirive, të drejtave të individit, barazinë e shtetasve përpara ligjit, por njëkohësisht edhe për plotësimin e angazhimeve tona në planin ndërkombëtar. Mbase u zgjata pak shumë, por do doja që t'ju adresoja drejt për drejt ashtu siç në fakt është zantimi, ku njëherë në vit Ministri i Drejtësisë prezanton rekomandimet tek të gjithë drejtuesit e prokurorive, padyshim dhe përpara prokurorit përgjithshëm, por për shkak të situatës na u desh të ndryshonin formatin dhe të jemi në formatin online, por gjithsesi në fund të këtij takimi më lejoni të falenderoj edhe një herë prokurorin e përgjithshëm për organizimin e këtij takimi dhe inkurajoj secilin drejtues në kapërcimin e të gjitha sfidave që kemi përpara bashkarisht, duke ju garantuar mbështetjen maksimale lidhur me arritjen e rezultateve pozitive në luftën kundër kriminalitetit, si një obligim i gjithëve ne, i gjithë aktorëve për të arritur këto prioritete për qytetarët. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre. Falenderoj për parashtrimet që i sapo bët përpara prokurorëve në lidhje me rekomandimet prioritare të qeverisë për luftën ndaj kriminalitetit për vitin 2020. Në lidhje me këto rekomandime, unë do doja të bëja disa parashtrime përgjithshme në raport me këto. Nderuar ministre, nderuar zoti Kraja, zonja Cami, nderuar ftuar, nderuar kolegë dhe kolege prokuror, momenti i paraqitjes rekomandimeve nga Këshilli i Ministrave është thelbësor për ndërveprimin institucional mes ekzekutivit dhe prokurorisë si organi i pavarur. Pavarësia funksionale e prokurorëve, si dhe e prokurorisë si institucion në raport me pushtetet e tjera, nuk janë qëllim në vetvete. Pavarësia është mjeti që duhet garantojë funksionimin eficient të institucionit. Për këtë qëllim, institucioni ka nevojë për një panoramë të qartë të realitetit, si dhe për një vizion, cilat nuk mund të ketë të plota në asnjë rast, pa integrimin e një sër kontributesh dhe qasjesh institucionale të cilat e ndihmojnë në prioritarinë e tij. Nisur nga ky këndvështrim, këto rekomandime marrin një rol të veçantë, pasi shërbejnë për një vlerësim të përdorimit të burimeve njerëzore, teknike e financiare në drejtim të mirëpërcaktimit të prioriteteve që kërkojnë lufta ndaj krimit, ndërkohë që duhet të integrohen sistematikisht në punën e çdo prokurori përmes angazhimit profesional dhe qëndrimeve ligjore në çdo çështje që jeton apo përfaqëson në gjykim. Angazhimi jon institucional në respektimin e këtyre rekomandimeve nuk mund të shihet si shkëputur nga konteksti i cilën funksionon sistemi i prokurorisë,
Më duhet të parashtroj sot para jush disa fakte të rëndësishme, të cilat nuk mund të lihen jashtë vëmendjes, për sa kohë ato janë përcaktuese në drejtim të koordinimit dhe bashkëveprimit institucional në luftën ndaj krimit. Duhet pranuar se kuadri i ri kushtetues dhe ligjor në të cilin vepron Prokuroria e bën jo pak të vështirë koordinimin mes atyre që vlerësohen si prioritete nga qeveria dhe mundësive reale që ato të shndërrohen në veprime konkrete nga ana e prokurorëve. Nuk do të ishim objektiv nëse do të mendonim se udhëzimet e natyrës përgjithshme do të realizojnë të gjitha pritshmëritë e ekzekutivit në raport me atë çfarë mund dhe duhet të bëjnë prokurorët në përgjithshmërinë e tyre. Udhëzimet e kësaj natyre synojnë të strukturojnë marrëdhënie ndërinstitucionale apo çështje të brendshme organizative, por nuk mundet kurrësi të imponojnë vullnete mbi zgjidhjen e çështjeve konkrete, pasi do të cënonin pavarësi me prokurorëve. Ndërkohë, kodi i ri i procedurës penale ka ndryshuar raportet tradicionale të hetimit, duke i dhënë gjyqtarit të seancës paraprake kompetenca jo vetëm në vendimarrjen në fund të hetimit paraprak, por edhe mbi ecurinë e hetimit, pikërisht atë rol që prokuroria e ka pasur deri më sot në mënyrë ekskluzive në raport me policinë kyçore, funksionin e kontrollit dhe drejtimit të hetimit në fazën fundimtare të hetimit. Ky ndryshim i rëndësishëm që erdhi pas decentralizimit të prokurorisë, në fakt ka krijuar një dualitet mes prokurorit dhe gjyqtarit në hetim. Gjyqtari, përveç kontrollit të ligjshmërisë në fazën e hetimit, i ushtruar përgjithsisht në mënyrë pasive, tashmë ka marrë rolin e kontrollit mbi organet e prokurorisë gjatë kësaj faze. Madje edhe drejton hetimet dhe vendos afate për kryerjen e tyre. Ndërkohë që nuk ka asnjë përgjegjësi institucionale për efikasitetin e veprimtarisë së tij në fazën hetimore dhe as bën vlerësime të natyrës organizative mbi kapacitetet njerëzore apo teknike të nevojshme për kryerjen e një hetimi. Prokurori i pavarur dhe gjyqtari i seancës paraprake në veprimtarinë e tyre nuk e kanë mundësinë të veprojnë si strukture mirë definuar vendimarrëse, me kapacitete që i lejojnë asimilimin e prioriteteve, përcaktimin e objektiveve të qartë në funksionin e tyre dhe shfrytëzimin e kapaciteteve në përputhje me to. Për më tepër, decentralizimi për vetë natyrën e tij përçon impulse centrifugale për shkak të mosqësimit të praktikave, mungesës së koherencës në qëndrime dhe mungesës së aftësisë për t'u përshtatur ritmeve që imponon ndryshimi i rrethanave apo edhe mungesa e një përgjegjësie të mirë përcaktuar në raport me ndërveprimin institucional. Mbetet një sfidë përballja me këto probleme jetike, me qëllim gjetjen e instrumentave të duhur për arritjen e kohezionit ndërinstitucional, përmes përçimit dhe konkretizimit të prioriteteve dhe rekomandimeve, pikërisht atje ku prodhohet rezultati konkret i hetimit dhe gjykimit. Për këtë arsye vlerësoj se ka ardhur koha që të rikonceptohet modeli i bashkëveprimit ndërinstitucional me qëllim identifikimin e prioriteteve dhe rekomandimeve që marrin në konsiderat kuadrin kushtetues dhe ligjor, duke mos përjashtuar mundësinë e identifikimit të paqartësive apo mangësive ligjore në këtë drejtim. Nuk mund të lë pa përmendur këtu edhe faktin se tashmë brenda sistemit të prokurorisë veprojnë të parabarura nga njëra tjetra dy tekzime të institucionit. Prokuroria e jurisdiksionit të përgjithshëm, që ka si organ më të lartë Prokurorinë e përgjithshme dhe Prokuroria e posaçme. Ndonse në ligjin numër 97 vitit 2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë, parashikohet se rekomandimet e Këshillit të Ministrave i drejtohen prokurorit përgjithshëm, nuk ka asnjë instrument ligjor me të cilin ky i fundit t'i përcjellë ato prokurorisë së posaçme. Ekzekutivi duhet të gjejë mekanizmat e duhur për të rregulluar këtë anomali, pasi struktura kompetente për luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit është Prokuroria e posaçme, e drejtuesi së cilës raporton në kuvend sipas parashikimeve të nënit 104 të ligjit numër 97 vitit 2016. Për të rikthyer rekomandimeve, koha në të cilën ato mbërriten në prokurori, mendoj se bën të vështirë përpunimin dhe marrjen e masave për ndjekjen e tyre. Është shumë e rëndësishme që ky proces të kryhet në nisje të çdo viti, për t'i mundësuar prokurorisë
artimin e planeve dhe strategjive për vlerësimin dhe përqimin e tyre në mënyrë efikase. Unë vlerësoj si një pjesë e rekomandimeve për fat mirë, përkojnë edhe me disa nga dhe nismat e ndërmarrura tashmë nga Prokuroria e Përgjithshme. Ne kemi hedhur disa hapa të rëndësishëm në drejtim të bashkëpunimit ndërinstitucional në lidhje me luftën ndaj krimit financiar dhe pastrimit të produkteve të veprës penale. Ndërsa jemi në fazën e nënshkrimit të një memorandumi bashkëpunimi me disa institucione, kjo do të pasohet nga një fazë e ristrukturimit të brendshëm të zyrave të prokurorisë në funksion të këtij qëllimi, ndërkohë që do të krijohen mekanizma të përhershëm të koordinimit në nivel qendror dhe vendor. Hapa po ndërmerren edhe në drejtim të rritjes efikasitetit në hetimet pasurore, përmes ristrukturimit të modeleve të veprimit dhe përcaktimit të afateve në kryerjen e tyre, me synim e rritjen e eficiencës dhe garantimin e të drejtave të shtetasve. Shumë shpejt do të miratohet edhe udhëzimi që do të rregullojë marrëdhënies mes prokurorëve dhe drejtuesve. Udhëzim do të krijojë një sistem të kontrollit reciprok dhe ekuilibrit përmes zyrave, do të rrisë transparencën, do garantojë pavarësinë dhe do të rrisë përgjegjësinë e drejtuesve edhe të prokurorëve. Prokuroria e Përgjithshme do të analizojë me vëmendje të veçantë të gjitha rekomandimet prioritare dhe do të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshme për marrjen e masave që do të vlerësohen të përshtatshme në një kohë sa më të shkurtër. Rekomandimet duhet të vlerësohen me seriozitet maksimal edhe nga të gjithë drejtuesit dhe prokurorët, të cilët duhet t'i mbajnë në konsiderat në organizimin e punës dhe në aktivitetin hetimor. Drejtuesit duhet t'i ndjekin në vazhdimsi rekomandimet dhe të identifikojnë me kujdes edhe treguesit të cilët do të shërbejnë për vlerësimin e realizimit të tyre në prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm. Duke ju falënderuar për bashkëpunimin, unë shpreh bindje se mbështetja e Këshillit të Ministrave do të jetë e plotë dhe vazhdueshme në veprimtarinë e prokurorisë përgjatë këtij viti, ashtu si në të kohë sistemi i prokurorisë do të ushtrojë me përgjegjësi funksionet e veta kushtetuese, duke ndjekur me profesionalizëm prioritetet që ka vendi luftën ndaj kriminalitetit. Do doja tani t'ja jepja fjalën drejtuesit të prokurorisë së posaçme, zotit Kraja, për të dhënë dhe ai disa konsiderata në lidhje me rekomandimet prioritare të Këshillit të Ministrave për vitin 2020. Faleminderit zoti prokuror i përgjithshëm. Nderuar zonja ministre, nderuar zoti prokuror i përgjithshëm, nderuar zonja Cami e Këshillit Lart Prokurorisë, të nderuar kolegë, drejtues prokurorive të rrethave gjyqësore. Në emër të prokurorisë së posaçme, më lejoni të ju përshëndes të gjithë dhe të vlerësoj si shumë të rëndësishëm këtë moment të paraqitjes së rekomandimeve të Këshillit të Ministrave në lidhje me prioritetet në luftën kundër kriminalitetit në vendin tonë. Duke vlerësuar rekomandimet që u paraqiten këtu nga Ministri i Drejtësisë, pra në emër të qeverisë, konstatoj që pjesa më e madhe e tyre janë objekti i punës së prokurorisë së posaçme, pothuajse gjitha. Kështu që në këtë aspekt dhe përgjegjësia jonë është edhe më e madhe për t'u përgjigjur me punë konkrete. Ndaj të njëjtin mendim me ato çfarë deklaroi prokurori i përgjithshëm deri tani në raport me mënyrën e organizimit të sistemit, në raport me mënyrën e funksionimit të prokurorëve apo të gjyqtarit në procesin penal. Megjithatë, pa zgjat më shumë këtë debat, do të fokusohem tek fakti që Prokuroria e Posaçme ka rreth 6 muaj që ka filluar aktivitetin, por që në fillimet e saj prioritetet kanë qenë ato që qeveria po prezanton sot. Pra, lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar, pastrimit produkteve të veprës penale, financimit të terrorizmit në nivel të organizuar, bashkëpunimi ndërkombëtar, hetimi pasuror, sekuestrimi dhe konfiskimi i pasurive që rrjedhin nga krimi. Kjo për vetë faktin sepse kompetencat e prokurorisë posaçme janë të përshëndruar në këtë fushë. Ne kemi pasur një aktivitet të gjerë në këtë periudhë me shumë ngarkesë, duke nisur në raport me numrin e punojësve që ne kemi në dispozicion. Unë mjafton t'ju them që për këtë 6 mujor në fjalë kemi pasur rreth 428 procedime penale në hetim, nga të cilat 202 janë trashëguar nga prokuroria për krime të rënda dhe pjesën tjetër janë të filluar nga ana jonë. Po kështu kanë ardhur nga prokuroritë rrethave gjyqësore rreth
172 procedime, nga të cilat 104 i kemi pranuar, 68 i kemi ridërguar, pjesa tjetër janë duke rishqyrtuar. Në procedimet penale që kemi pasur dhe zgjidhje të rasteve pa diskutim, dhe për 21 raste kemi dërguar për gjykim procedime penale që kanë të bëjnë me 109 të pandehur. Nga këto janë 8 kërkesa për gjykim me 86 të pandehur për vepra në fushën e krimit organizuar për grupe të strukturuara kriminale dhe 13 kërkesa për gjykim me 23 të pandehur në veprat e penale të korrupsionit. Pra është një aktivitet tepër i larmishëm dhe shumë i mbingarkuar për këtë periudhë të shkurtër kohe që ne po funksionojmë. Gjithashtu prioritet kemi pasur në kuadrin e luftës kundër krimit organizuar, duhet ta kemi ta themi edhe këtë, dhe luftën kundër grupeve të strukturuara kriminale që merren me trafikim të qenieve njerëzore. Për trafikim të qenieve njerëzore kemi përfunduar dhe janë deklaruar fajtor në vendim të formës për 12 pandehur, pra një grup i strukturuar kriminal. Kemi në gjykim 2 procedime penale me 52 të pandehur, të cilat janë në fazën përfundimtare të gjykimit, dhe ndërkohë kemi përsëri në hetim një procedim tjetër me rreth 24 të pandehur, të gjitha arrestuar, të cilët janë në fazën e hetimit. Pra është tregues efektiviteti, tregues pune dhe tregues i ngarkesës. Në raport me prioritetet duhet theksoj edhe faktin që ne i kemi vënë një rëndësi shumë të madhe luftës kundër plasrimit të produkteve të veprës penale. Është një nga prioritetet pa diskutim, nisur edhe nga fakti shqetësues i vendosjes së Shqipërisë në listën gri, në monitorim nga Manivali. Kemi vlerësuar dhe kemi bërë marrëveshje i bashkëpunimi qoftë me Prokurorin e Përgjithshme, dhe ka rregulluar shumë mirë të dhënat, por edhe me detyrinë e përgjithshme për ndalimit pasrimit parave. Është futur si politik në institucion që në rastet kur hetohet kemi organizuar patjetër të ngrihet akuzë dhe për pastrim të produkteve veprës penale dhe të synohet menjëherë të bëhet hetim financiar dhe bllokimi i aseteve. Në rasti i fundit që u bë publik dje është pikërisht një situatë e tillë, ku përveç se akuzave konkrete për pjesëmarrje në organizatë dhe grup strukturuar kriminal, ku janë ngritur akuza për pastrim produktesh dhe njëkohësisht janë sekuestruar në proces penal pasuri të shumta. Po kështu edhe në kuadrin e hetimit të rasteve të pasurore, hetime pasurore që lidhen me ata që quhen operacioni forca ligjit, pavarësisht problematikave që ka pasur dhe kohës shkutur që është në dispozicion ky akt ligjor, dhe themi që jemi futur në fazën e kërkesave për konfiskim. Vetëm gjatë muajit qershor, pra janë paraqitur 25 kërkesa për konfiskim nga ana jonë në gjykat për 37 pasuri, nga të cilat 8 pasuri janë pa lujshme dhe pjesa tjetër janë pasuri të lujshme, pra automjete. Pra siç e shikoni, treguesit e punës janë shumë themi pozitiv. Pritshmëritë mund të jenë shumë të mëdha pa diskutim, por duhet jemi realistë sepse vendimarrja duhet jetë e bazuar në prova dhe jo e parakoshme apo e gabuar. Meqense jemi këtu dhe duhet kaloj disa problematika që duhet i trajtoj me zonjën e ministrës për t'ia prezantuar qeverisë, por më radh para garantoj në zbatimin e këtyre rekomandimeve dhe do organizoj punën në të gjitha drejtimet për të qenë sa më efektive në rezultatet e saj. I themi problematikave. Zonja ministër, ne duke filluar nga fillimi i muajit mars, pra para se të fillonte pandemia, kemi liruar gjitha zyrat dhe jemi në disa zyra provizore ku ushtrojmë funksionet tona. Kjo për arsye sepse nga ana e ekzekutivit kuptojmë për të mirë për të përmirësuar kushtet e punës, ka filluar rekonstruksioni i gjithë objektit. Por akoma sot nuk ka përfunduar. Kështu që ju kërkoj, ju lutem, ta transmetoni që të vlerësohet me përparësi që të përfundojë sa më shpejt objekti, sepse për të punuar duhen edhe kushte. Sot jemi hetuesit janë nga 10-15 vjet në një ambient përbashkët, pa përfshirë edhe riskun e situatës shëndetësore, kështu që duhet të përshpejtohen rritmet pa diskutim, që të paktën deri në fund të gushtit të përfundojë gjithë procedura me gjithë pjesën e mobilimit të zyrave. Është marrë përsipër nga qeveria, ne nuk kemi të përfshirë fare, thjesht jemi përfituesit e kësaj situate. Momenti i dytë që duhet të trajtoj është problemi i pagave. Gjithë strukturat e posaçme, përfshirë prokuror, gjyqtar dhe stafi administrativ, nuk e merr pagën e plotë siç e parashikon ligji. Nuk them as për shtesë, as për gjë, por pagën e plotë. Një nga elementet e pagës
është pagesa për vështirësi pune i përcaktuar në ligj për të gjithë këto punojës. Por që faktikisht nuk ka qenë e saktësuar në ligj se sa duhet jetë kjo pagesë. Unë jam drejtuar 2 herë Komisionit Ligjeve duke kërkuar që të përcaktohet dhe të vendoset, dhe akoma ky problem nuk është zgjidhur. Po kështu edhe problemi përfshirë edhe Byroin e Hetimit, përfshin edhe drejtorin e Byros së Hetimit, i cili nuk e di, po është harruar pa u përcaktuar se sa do ketë pagën. Ne jemi në fazën e fundit tash të përzgjedhjes së drejtorit të Byros së Hetimit. Komisioni i vetingut po bën vetingun e 4 kandidatëve që kanë kaluar në fazën finale, dhe pastaj komisioni i përzgjedhjes do vlerësojë se cili nga kandidatët do jetë ai që do shpallat fitues. Shpresojmë që ta mbyllim këtë procedurë brenda muajit korrik. Dhe pastaj hapet edhe gara mundësia për të plotësuar me hetues të Byros së Hetimit procedurat. Në këtë aspekte do të vlerësoja shumë, sepse pavarësia dhe efektiviteti duhen edhe kushte për të realizuar. Pa ju lodhur më tepër, ju përshëndes dhe ju garantoj edhe një herë që pa diskutim vullneti dhe gjithë stafi do jenë në dispozicion për të realizuar ato funksione që ne kemi në mënyrën më të mirë të mundshme. Ju faleminderit, ju përshëndes. Faleminderit zoti Kraja. Para se të jap fjalën përfaqësuese së Këshillit Lart Prokurorisë së Njëscami, do doja në fakt vlerësoja pas veprimit deri tani koordinimin mes prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm dhe prokurorisë posaçme, me gjithë vështirësitë që ka një institucion i ri si prokuroria posaçme në hapat e parë të saj. Unë vlerësoj se performanca në drejtim të bashkëpunimit, koordinimit të aktiviteteve me prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm ka qenë e shkëlqyer. Ngjelet një prioritet jon vazhdim, dhe kjo është në fakt do të jetë prioritet për të gjithë drejtuesit e prokurorive dhe prokurorët bashkëpunimi me strukturën tuaj për të mundësuar koordinimin e hetimeve dhe për të lejuar që tërësia e punës që bëjnë prokuroritë e jurisdiksionit përgjithshëm, që është një punë mjaft voluminoze, të jetë në fakt të shërbetet si një burim i çështjeve që lidhen me korrupsionin dhe krimin e organizuar për prokurorinë posaçme. Kështu që ne ju garantojmë që gjithë sistemi i prokurorisë së jurisdiksionit përgjithshëm do të ketë vëmendjen maksimale në drejtim të koordinimit të aktiviteteve me prokurorinë e posaçme, ashtu siç ishte edhe një nga rekomandimet kryesore të Këshillit të Ministrave për vitin 2020. Tani do të jap fjalën zonjës Cami, përfaqësuese së Këshillit Lart Prokurorisë, për të dhënë ajo disa opinione në lidhje me diskutimin e sotëm. Zoti prokurori i përgjithshëm. Nderuar zoti prokurori i përgjithshëm, e nderuar zonja ministre, të nderuar drejtues të prokurorive, e nderoj për ftesën, pasur konsiderat faktin që Këshilli i Lartë i Prokurorisë në rastin konkret nuk ka ndikim të drejt për drejt, por vetëm rrethanor, për shkak të kompetencave që ushtron. Por sigurisht që strategjia dhe vendimarrjet e Këshillit ndikojnë në mënyrë indirekte në punën dhe veprimtarinë e prokurorëve. Kështu, vitin e kaluar, Këshilli i Lartë i Prokurorisë u angazhua në një proces për krijimin e SPAK-ut, institucion i ri i cili të gjithë mendojmë dhe do të jap një zhvillim të ri cilësor dhe luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që sigurisht me krijimin e BKH-s, Byros Kombëtare të Hetimit, do të ketë mbështetjen e duhur për ushtrimin e funksioneve të saj si prokurori. Por në rekomandime prioritare kuptohet që preken edhe prokuroritë e rrethave, të cilat gjithë jemi koshient që po ushtrojnë veprimtarinë në kushte jo normale, pasi thuajse çdo zyrë e prokurorive të rrethave ka mungesë në organikën, domethënë ka një organik jo të plotë, e cila normalisht ndikon në cilësinë dhe në shpejtësinë e hetimit, pasi mbi ngarkesa e prokurorëve e sjell këtë gjë. Është detyrë e Këshillit të Lartë Prokurorisë të marrë masa për rekrutimin, emërimin dhe caktimin e prokurorëve, por në kushtet ku
jemi në fazën që të paktën për 2 vite rresht shkolla e magjistraturës nuk do ketë diplomim magjistratësh. Këtë vit do kemi vetëm 2 magjistratë që diplomohen, ndërkohë vitin pasardhës nuk do kemi magjistrat. Ndërkohë që gjithë jemi koshient që numri prokurorëve po shkon në ulje për shkak të procesit të vetingut, dhe kemi një boshllëk i cili nuk mund plotësohet nëpërmjet shkollës magjistraturës, i cili është i vetmi institucion që diplomon magjistrat prokuror. Dhe duke qenë se jemi bashkë me shtetin ekzekutiv pranishëm, duhet mendohet një mekanizëm se si mund të ndihmohet prokurorët në punën e tyre të përditshme. Ligji i legislacionit fuqi nuk parashikon ndjenjët ligjor për prokurorët, vetëm për gjyqtarët është parashikuar si mekanizëm, por do ishte udhës dhe do ishte që të rritej numri i oficerëve të policisë gjyqësore. Kujtoj që është një veprim që nuk vjen pa koston e saj, por do ishte një mënyrë për të ndihmuar prokurorët në punën e tyre të përditshme, që të kemi atë çfarë kërkojnë rekomandimet, rritje të hetimeve proaktive, rritje të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sepse kuptohet që prokurorët të jenë më efektiv në punën e tyre dhe të kemi rritje të rasteve të hetimeve proaktive, duhet të kenë jo vetëm përkushtimi, i cili nuk mungon, por dhe kohë fizike. Nëse prokurorit i mungon koha fizike për të ushtruar funksionet e kompetencat e tij, nuk mundet të realizojë përmbushjen edhe të rekomandimeve apo detyrave që lë vetë ligji. Këto ishin ato çfarë kisha unë si anëtare e Këshillit të Lartë Prokurorisë. Sigurisht në një takim që patëm me shkollën e magjistraturës pikërisht për këtë arsye, për të përshpejtuar procedurat për verifikimin e kandidatëve për magjistrat, me qëllim që qoftë për fazën e fillimit të shkollës të përshpejtojë sa më shpejt afatet, qoftë për kandidatët që përfundojnë këtë vit shkollën e magjistraturës, të cilët janë vetëm 2, siç e thash, por që të bëhen sa më shpejt efektiv për sistemin. Një ndër gjërat që u konstatua ishte se Agjencia Shtetërore e Kadastrës ishte vendosur një kufizim që për administrimin e akteve nga kjo agjenci duhet bëjë një pagesë prej 200 lekësh për çdo flet. Veprimi i cili në çmimin tim ndikon thelbësisht në veprimtarinë e prokurorisë. Ne e dimë që për çdo hetim të një vepre penale pastrim produktesh, një prokuror do administrojë të dhëna nga çdo zyrë e kadastrës në Republikën e Shqipërisë. Dhe kjo do ishte kosto e papërballueshme, pasur në konsiderat dhe buxhetin që ka zyra e prokurorisë. Prandaj, çmoj se duhet menduar diçka për të zgjidhur këtë situatë që është krijuar me këtë institucion, për t'i dhënë mundësi prokurorisë, paktën si institucion, që të ketë mundësi të aksesojë pa pasur këtë detyrimin e pagesës. Kjo ishte ajo si konstatim që mund të ndikojë në punën e prokurorisë. Sigurisht që lufta ndaj kriminalitetit është detyrë e gjithë institucioneve, përfshirë dhe këtu KLP-n, pra ai sa e ka vendimarrjen e saj edhe ky institucion. Ju falenderoj të gjithëve. Aq kisha unë si. Faleminderit zonja Cami. Në fakt do doja të shtoja në vim të fjalës tuaj faktin se që duhet përmendur për bashkëpunimin mjaft pozitiv që kemi pasur për gjatë kësaj periudhe mes Prokurorisë Përgjithshme dhe Këshillit të Lartë Prokurorisë. Roli juaj është mjaft i rëndësishëm në krijimin e kushteve të përshtatshme në kuptim jo vetëm të karrierës prokurorëve apo përshëndimit disiplinor, por edhe të organizimit të zyrave, për shkak se, ashtu siç edhe ju e thatë me të drejtë, është nevojshme që prokurorët kenë kohë fizike për të ushtruar në mënyrë të duhur funksionet e tyre. Për këtë qëllim, Prokuroria e Përgjithshme ka qenë vazhdimisht në komunikim vazhdueshëm me Këshillin e Lartë Prokurorisë për të ndërmarrë të gjitha ndryshimet strukturore të nevojshme me qëllim që ndryshimet e përpashershme në stafin e zyrave mos të ndikojnë në cilësinë e punës së tyre. Dhe ajo çfarë më shumë ka nevojë prokurorët se kur sot është stabiliteti në ushtrimin e funksioneve, por edhe brenda zyrave të tyre në kuptim të garantimit të moslëvizjes së tyre dhe gjithashtu të numrit mjaftueshëm, të cilat në fakt sot janë të arritura me reformën e drejtësisë si objektiva.
Unë garantoj Këshillin e Lartë Prokurorisë, bashkëpunimi jonë do të vazhdoj sërish. Neve përmes ndërtimit një strukture të re në Prokurorin e Përgjithshme, siç ai sistemit monitorimit, do të jemi një faktor plus në punën tuaj, si dhe në punën e inspektorit të lartë drejtësisë, qoftë në drejtim të kryes verifikimeve me qëllim nisjen e pushtetimeve disiplinore për të rritur përgjegjësinë e magjistratëve në ushtrimit të detyrës, ashtu si dhe në drejtim të identifikimit të problemeve që lidhen me performancën e prokurorëve. Ne mendojmë se është imediate tashmë që nga ana juaj miratohet rregulloria për ngritjen e detyrës të prokurorëve, me qëllim emërimin e drejtuesve në zyrat e prokurorisë, i cili është një dobëzshmëri kjo, dhe me përfundimin e atij procesi mendojmë se do të përfundojë faza, si thua, më e rëndësishme që do të garantoj mbi funksionimin e zyrave në realizimin të qëllimit të funksioneve të tyre, ku patjetër për sa kohë ato do të kenë këtë stabilitet, do të thotë që në punën e tyre do të ketë cilësi dhe rekomandimet prioritare patjetër që do të gjejnë zbatim në mënyrë më të mirë të mundshme. Në fakt, unë nuk këto kisha për të thënë, nuk di nëse do të kishte diçka tjetër për të shtuar ministra ose dikush tjetër, ose vazhdojmë pas mbylljen e mbledhjes. Atëherë, duke qenë se nuk ka... Ka mund diçka prokuror... Zëre ministër. Dëgjova me shumë vëmendje edhe sugjerimet tuaja dhe shqetësimet, njëkohësisht edhe ato të referuara nga zoti Kraja apo dhe nga zonja Cami, por në rast të parë për sa i përket pjesës së rekomandimeve, shkurtimisht do thoja që në fund fundit, pavarësisht organizimit, veprimtaria funksionale e institucionit prokurorisë është e njëjtë, pavarësisht se si është ndarë me strukturën e saj. Që do të thotë, edhe rekomandimet janë të njëjta për të gjitha, për të gjithë strukturat. Dhe janë rekomandimet të cilat janë orientuese, drejtuese drejt institucionit prokurorisë dhe nuk bëjnë gjë tjetër përveç se janë në kuadrin dhe në shinat e kompetencës së secilit institucion, pavarësisht formës se si drejtohet dhe pavarësisht se legjislacioni ka parashikuar që këto rekomandime ministri i drejtësisë i drejton tek prokurori i përgjithshëm. Por kjo është arsyeja që duke vlerësuar edhe mirëkuptimin e prokurorit përgjithshëm, ne kërkuam që në këtë mbledhje të ishte edhe drejtuesi i SPAK-ut zotit Kraja, prokurorit posaçëm zotit Kraja, me qëllim që të mundet të adresohej në të njëjtën kohë për të gjithë strukturat e për të gjitha institucionet brenda institucionit prokurorisë. Për sa i përket disa shqetësimeve të cilat kanë të bëjnë me aspektin infrastrukturor apo logjistik, apo edhe pjesën e atyre ndryshimeve ligjore që në fakt ne i propozuam për pjesën e vështirësisë së pagës për pjesën e vështirësisë së prokurorëve të posaçëm, të strukturës posaçme, por ashtu siç ju jeni në djeni, ato kanë mbetur dhe janë kthyer nga presidenti duke mos u dekretuar. Për këtë arsye besoj që ne së bashku me partnerët ndërkombëtar do të mendojmë se si do t'i adresojmë edhe një herë këtë problematikë që ka të bëjë me pjesën e pagesës për prokurorët e posaçëm, por nga ana tjetër, padyshim, duke mbajtur në konsiderat edhe sugjerimet e zonjës Cami për sa i përket vlerësimit nëse do duhet të rrisim numrin e oficerëve të policisë bujqësore apo staf administrativ me qëllim që të jenë në ndihmë të çdo prokurori në hetimin dhe gjithë ndjekjen e çështjeve penale. Për sa i përket pjesës kadastrës apo çdo lloj institucioni tjetër, unë do angazhohem personalisht, meqense është një shqetësim i cili më është referuar dhe nga 2-3 institucione të tjera të cilat bëjnë verifikime për efektin e procesit vettingut apo për sa i përket veprimtaritë të tjera verifikuese dhe vlerësuese, siç janë këshillat, dhe për këtë arsye do ta adresoj drejt për drejt edhe në Këshill të Ministrave me qëllim që kemi mundësinë të ofrojmë aksesin e palimituar të drejt për drejt në gjitha sistemet që institucioni prokurorisë do ketë nevojë, ashtu si nga te kadastra, apo dhe në ato sisteme të cilat ne po mundsojmë
bashkëpunimin edhe interaktivitetin, siç është i letër porosive ku tashmë po vjet në vijë ndër problematikat e cila ka qenë e kahershme, me qëllim që të dy sistemet i marrëdhënieve jurisdiksionale me jashtë Ministrisë së Drejtësisë dhe asaj që gjendet në prokurorin e përgjithshme të flasin me njëri tjetrin dhe të bëhet një bashkëpunim më interaktiv, duke mundësuar që të harxhohet sa më pak kohë dhe të ketë një bashkëpunim më të mirë në të gjitha veprimet që kryhen me këtë lloj fushë për sa i përket marrëdhënieve jurisdiksionale. Nga ana tjetër, unë absolutisht jam e hapur dhe gjithmonë në mbështetje për sa i përket problematikave që ka institucioni i prokurorisë, në të gjitha aspektet e saj, e deklarova që qeveria është mbështetëse dhe nuk dua të zgjatem në këtë aspekt, duke adresuar dhe shqetësimet tuaja të fundit, por padyshim do duhet që, meqense kërkon një buxhet të konsiderueshëm dhe deri tani sistemi i drejtësisë, reforma në drejtësi ka qenë shumë e kushtueshme, do duhet që të mendojmë dhe se si do të japim qytetarëve pritshmëritë që ata kanë në lidhje me rezultatet në luftën kundër kriminalitetit. Prandaj do duhet nga të dy palët të bëhet një punë e jashtëzakonshme, me qëllim që çdo lloj mbështetje financiare të përkthehet në atë çfarë ne u kemi premtuar qytetarëve dhe jam e bindur që edhe me gjithë drejtuesit tu dhe dy drejtuesit kryesor, ky është një ndër objektivat kryesor që kemi të gjithë së bashku. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit zë ministre. Në fakt, përtej opinioneve që mund të kenë të ndryshme në lidhje me çështjet e caktuara, ajo që unë mendoj që është thelbësore është kryesorja në të gjithë nga çfarë doli dhe nga diskutimi, që ne ndajmë vizion të përbashkët për luftën ndaj krimit dhe prioritetet janë të njëjtat. Dhe angazhimi, unë vlerësoj se është maksimal, qoftë nga ana e prokurorëve, ashtu si dhe nga ana e Këshillit të Ministrave, përmes asaj çfarë dhe Parlamentit do të shtojë këtu, përmes mbështetjes që i ka dhënë sistemi i prokurorisë deri në këtë moment, dhe jam i sigurt që kjo mbështetje do të vazhdojë. Këtu do të doja gjithashtu t'ju falenderoj edhe juve personalisht për rolin si ministri i drejtësisë, për kontributin tuaj në mirëfunksionimin e strukturave të reja të drejtësisë dhe të prokurorisë në veçanti, dhe jam i bindur që ky bashkëpunim do të vazhdojë në të njëjtat nivele. Atëherë, për ta mbyllur mbledhjen, do doja të falenderoj të gjithëve për kontributin tuaj dhe besoj dhe jam i bindur se rekomandimet prioritare të qeverisë për vitin 2020 do të gjejnë zbatim dhe do të sjellin sukses në performancën që do të ketë secili nga institucionet tona në realizimin e funksionit të tij kushtetues. Ju falenderoj të gjithë dhe ju uroj ditë mbar. Mirupafshim.